Normalisht janë gjitha ndeshje të rëndësishme, por është edhe vetë rëndësia e objektivave që kemi pas në fillimin e sezonit që e bën këtë ndeshje edhe më të rëndësishme. Besoj se edhe ju vetë e kuptoni, tani më janë nda ekipet në dy pjesë, një pjesë e cila synon Europën dhe një pjesë e cila kërkon të qëndrojë në kategori. Është një ndryshim ku të gjitha ekipet luftojnë dhe sa është i bukur është edhe i vështirë kampionati tani në këtë moment. Kemi marrë përgjithësisht një dy ndoshta vështirë në këtë moment, pas pak një për skuadrën. Pse e thot po? Po të mos ishte vështirë, do nuk do isha këtu. Pra po të ishin gjitha gjërat në rregull, them se do ishte ashtu siç ishte. Por e kam marrë përsipër vllaznia ka qenë edhe në momente më të tjera më të vështira se këtë moment. Dhe e kam marrë përsipër sepse besoj te kjo skuadër dhe them se isha njeriu më i afërt i skuadrës, duke kontaktuar shumë mirë edhe me sportistat dhe me gjithë stafin tim dhe me gjithë personat afër klubit. Pas ndryshimit bërë them se edhe ato ishin dakord gjithë këto që përmenda më përpara që të vazhdojmë këtë garë të mbetur deri në fundin e sezonit dhe të jemi të gjithë së bashku. Pastaj keni diskutuar me lojtar, çfarë do të ndryshoj në drejtimin tuaj, në çastin do të shtatë në fush, ndryshe nga ajo çfarë më ka shkuar në drejtim. Përveç pjesës tekniko-taktike, them se duhet të ndryshojmë në disa momente, në disa pjesë të cilat ne siç e dini edhe ju kemi diskutuar dhe më përpara kemi pësu shumë gola të cilat ato gola në kanë niku dhe në anën psikologjike. Duke kalu këtë pjesën tekniko-taktike, them se nga ana psikologjike lojtarët janë pak të vramë, sepse në ndryshimin nga viti tjetër, këtë sezon ishte një objektiv më madhor, që skuadra të dali kampion dhe me ndryshimet që bëme, pavarësisht se nuk eci ashtu siç duhet deri në këto momente, dhe them se kjo ka ndikuar shumë në anën psikologjike lojtarëve dhe aty duhet i prekim pak më tepër, duhet i ngrim më lart, duhet të jenë më entuziast që në momentin si bien përbyrje fillon loja dhe deri në marrimin e saj. Profesor, pra edhe dy vitesh në bashkëpunim me kolegët tuaj Bernardit që ju mungon këtë ditë? Është normalisht një mungesë e cila është si janë si problemet e familjes, ku sa më gjatë rrish me një person aq më shumë ndjen nga ana sentimentale. Dhe them se unë me Tomasin kam kalu shumë mirë, kam respekt maksimal, si që ka dha i për mu, por kështu është futbolit dhe kështu është janë situatat, ju dini shumë mirë situatat e trenerit të tila janë. E shperur i binur se kolegojnë Flori njëf një skuadën dhe të vazhdoj me sukses bete. E falendroj për shdo gjoa Tomasin dhe uroj dhe ati si kudo si shkojnë të jetë mirë dhe të jenë përse i ashtu si që ka kërë një sukses shumë e vlasnin. Do të ketë ndryshime, apo do vazhdoj era bërdarës të këtë vlasnin? Them se përsa i përket ndryshimeve nuk mundën e të bëjnë ndryshime të cilat i bje në shpune si kemi basë bashku me bërdarës. Duhet kemi ndryshime në një aspekt, them atë si thash më përpara, në momentin në qovë se kemi pa një vlasnin shumë bukur gjatë kësaj kohë, them se duhet jemi pak më racional, dhe duhet të synojmë sa më tepër si të marrim më cinik, fjala duhet më cinik, si të marrim rezultatin dhe të jemi pak më të thjeshtë në pjesën mbrapa, sepse edhe sipas analizave që kemi zjarr gjatë gjithë këtyre ndeshjeve, kemi gabuar sidomos në fazën e tranzicionit negativ, në momentet kur kemi humbur topat në mesfush, lojtarët nuk kanë reaguar ashtu siç duhet dhe mua dhe stafi tim na bie për detyrë që këtë pjesë ta rregullojmë. Pastaj për ndryshimet, them se nuk do ketë ndryshime të mëdha, por do mundohem që edhe me dëshirën si shikoj dhe entuziazmin në sytë e lojtarëve të cilët presin momentin, them se duhet t'i dhanë pak hapësirë më tepër lojtarëve të ri. Do ke kaluar tek sfida, shqiptohet kontingjentin që kemi dispozicion apo nuk kemi? Jo, këtë javë nuk kemi 5 lojtarë të cilët ju tashmë keni bërë ditur nëpër media. Ato me gjithë respektin janë lojtarë të cilët 85 janë lojtarë ku kanë lujtë 90% në esheve në formacionin e skuadrës, por unë nuk duhet të mendoj vedem tek ato mëngesa që kam këtë ja, sepse pres nga 5 lojtarë dhe tjerë që dohin në vendin e tyre, pres që si që dini gjithë dhe ato presin momentin e tyre. Dhe mu dhe në seancët e këto, në 3 seancët si zhvillu me këto ditë, ato më duke në sytë e tyre lezoj shumë entuziazëm dhe kanë shumë dëshirë që të shprejnë më të mirë në fushën e luajtjes. Dhe unë shpresoj që të na shpërblejnë gjithve, në momentin si të filloj loja dhe dhe marim një rezultat pozitiv. Një pjesë e mirë tifozëve
siç besoj e keni parë kanë reaguar kundër largimit të trajnerit. Mendoni se janë mbudur pak drejtuesit? Po, tani kjo është duhet njoftë shkolla hierarkisë dhe ta them drejtën, un nuk më takon si të përgjigjem për të flasë ose të marr opinionet e tifozëve ose të futem në shkallën e hierarkisë. Dhe për sa i përket ambientit tani dhe për sa i përket sportistave, të cilët tashmë e theksuar më përpara ana psikologjike e tyre duhet ngrimë lart. Them se nuk duhet të përmendim shumë kalumën, bile ishte edhe një çasje e cila gjatë këtyre ditëve duhet të mundohemi sa më shpejt të harrojmë kaluarën dhe të harrojmë edhe ndeshjen e Tiranës. Me çfarë bën në sahatën e ditore do të ketë më shumë shkodran këto pragëshje, ka parasysh smajlin, çopën, edhe kruajën që është e zakonshme. A do të jetë rrava apo të rinë tjerë të jenë në fush? Unë shpresoj dhe unë e them publikisht se do jemi një mbështetje shumë e madhe për to, por gjithsesi ato duhet të rriten nga ana profesionale, dhe duhet kemi shumë kujdes hedhin fushë të tyre, sepse ndodhin dhe problemet të tjela si duhet të gjej momentin dhe kohën e duhur, si në qofë se do në ame fitur lojtarë të ri, duhet gjej momentin dhe kohën e duhur. Unë do jem një mbështetës i këtyre lojtarëve dhe shpresoj që ato t'japin maksimumin që gjithë bashku gjej momentin dhe kohën e duhur si të marrim më të mirën për tyre. Profesor, a keni një mesazh për tifozët? Duke qenë se sa herë skuadra do të shtash momente të vështira, më shumë se kur duhet të mbështetja tifozërisë? Është e vërtetë, është një pyetje e cila me gjithë shef e prita. Unë normalisht kërkoj ashtu siç të gjithë skuadrant, kërkoj që vllaznia të jetë lart sa më lart. Dhe në këtë moment të cilin unë kam marrë skuadrën, normalisht pres mbështetjen e tyre, pres gjithë mbështetjen e opinionit publik, mbështetjen e medjeve dhe mbështetjen e gjithë personave që rezultojnë që të jenë tifoza me skuadrën e vllaznisë. Është një moment e cila ne gjithë bashku duhet të shtëngojmë dhëmë, të harrojmë kalumen dhe të mendojmë sa më mirë se të marrim objektivin minimal të fundit në Kupën e Rozës, të sjellim Shkodrën dhe një trofe siç ishte Kupa e Republikës. Profesor, ka duhet të djalë të harrojnë Miloti. Si e pritet? Shumë mirë, ishte një normalisht një zgjedhje shumë e mirë e klubit dhe unë në momentin si më kanë thënë emrin e Ronit jam shumë i kënaqur, kemi kaluar një periudhë të mirë bashkë si lojtar, por ashtu kemi marrë dhe lidhje shumë ngrohta gjatë viteve si Roni ka jetuar në Austri. Është mi gjitha është një djalë shumë i mirë, një person shumë pozitiv dhe një specialist shumë i mirë. Them se do të kemi krahë djalë dhe do të jetë njeriu më i afërt i. Është i bindur Florit për arritje objektivit si nga merr në grup? Unë jam i bindur sepse besoj shumë tek grupi lojtarësh, besoj shumë tek mënyra se si ka ndryshuar vllaznia këto dy vitet e fundit. Çdo ekip ka ato të këqia dhe ose ato të poshtë dhe ndryshime si mund të ketë gjatë periudhës të një ciklit vjetor. Them se duhet të ngrihemi, duhet të mbledhemi gjithë së bashku dhe të arrijmë objektivat. Profesor, në Rogozhin do të gjejmë stopinën, i cili ka dëshirë të shfaqë gjëra më të mira dhe di por edhe disa të tjera ishte kuçi blu. Ju shqetëson ndoshta njohja e lojës së Vlaznisë? Tani ato gjithë janë, nga di gjithë Shqipëria është mush me Shkodran dhe une qimin e respektoj, por në këtë moment jemi të dy skuadrat në pozitat e vështira, si që thashma për para, ata dojnë qëndrimin kategori dhe ne kërkojmë Kupa dhe Europës. Uroj dhe shpresoj si të fitojnë me mjej. Faleminderit juve.